إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مدفتي تجيث لفدرين متتقن الله سبحانه وتعالى أتى لفدرين ديم ذفالي فتن بريتي كركوين إكركوين بريتي الله مدعكي شاذت ذتونا ذتون ذتونا أتى شوزون الله نكاكشتهم ndërsa atë që ai e humbi nuk ka kusht ta udhëzojë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahut vetëm parta. Po ashtu dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. O ju të cilët keni besuar, friksojeni Allahut me një frikë të vërtetë dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, friksojeni Allahut të lartësuar dhe shfrytëzojeni kohën e jetës tuaj në atë çka ju afron tek Allahu i lartësuar, pasi jeta është kohë e kufizuar dhe frymarrje e numëruar. Pastaj vetëm tek Allahu është kthimi dhe përfundimi. Një grup për në xhenet dhe një grup për në zjarr. S'ka dyshim se përfundimi i gjithë secilit prej tyre ka dallim të madh nga njëri tjetri. Ndaj thot Allahu i lartësuar: "Innal ladhina amanu wa aminus salihat lehum gjennatun të gjërimin të hpiha lë anhar, dharika lë fauzul kebir." Thot me të vërtet, ata cilët besuan dhe bën vepra të mira, do të kenë gjennete poshtë cilave rjedhin lumej. Kjo është fitorja e madhe. Po ashtu Allahu i lartësuar thot: "Walladhina kafaru lehum naru gjehennem, la yuqda alejhim fejemutu, wa la yukhaffafu anhum min adhabiha, këdhalike në gjëzi kulle të furë." Thotë, ndërsa ta cilët më huar, do të kenë për dënim zjarën e gjëhenimit, atyre nuk do u jepet fund e të vdesit, asu letë sot në një pjeset dënimit të ti, kështu thotë është përblejmë ne gjdo më huës të marë. Po ashtu thotë Allahu i lartësuar në një ajet tjetër: "La jes të uj ashabën nari o ashabën gjënë, ashabën gjënë ti humul faizun." Nuk janë të barabartë banorët e zjarrit dhe banorët e xhenetit. Banorët e xhenetit pikërisht ata janë fituarit. Robert Allahu, ka dallim midis dy grupeve. Njerëzit e besimit ndoqën udhëzimin e Allahut dhe shembullin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Kështu ata realizuan punën e adhurimit karshi Allahut të lartësuar, që është puna më fisnike në dunja dhe sebebi më i madh me cilin realizohet lumturia, jeta e mirë dhe shpërblimi i mirë në botën tjetër. Kurse njerëzit e mosbesimit dhe të ateizmit i kanë kthyer shpinën udhëzimit të Allahut dhe refuzuan që të ndjekin të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, të cilin e dërgoi Allahu i patmeta me fenë dhe udhëzimin e tij. Kështu ata ndoqën shejtanin dhe tekat e tyre dhe u zhytën në humnerat e devijimit dhe të mjerimit. E si pasoj, ata jetuan një jetë të ngushtë në dunja dhe përfunduan me humbje dhe shkatrim në botën tjetër. Prandaj të vërtetën e ka thënë Allahu i lartësuar, kur thot në ajetet e qartë të ti, thot: "Innel ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين." Thot me të vërtet, ata cilët që nuk shpresojnë në takimin ton dhe ishin të knaqër me jetën e dunjas, e që gjetën qëtësi me të, si dhe ata që ishin të shkujdesur ndaj jetëve tona, të tillët do të kenë vendqëndrim në zjarr, për shkak të asaj që ata punonin. Me të vërtet, ata cilët besuan dhe bën vepra të mira, Zoti i tyre i udhëzon ata për shkak të besimit të tyre,
po ashtyre rjedhin lomej në gjennetet bedaga. Lutja tyre në të është i pat meta jeti o Allah, kurse përshëndetja tyre në të do tjetë selam, ndërsa lutja tyre fundit do tjetë të gjitha lavdërimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit e botëve. Prandaj, që lakmia dhe ambicia e lartë e shtyjnë të logjikshmi për arritjen e gjërave të larta, për kërkimin e gradeve të larta, për arritjen e pozitës së lartë në dunja dhe në ahiret, si dhe punojnë për ndryshimin e gjendjes së tyre drejt asaj që është më dobishme dhe më sipërore. Kështu, çdo herë ai fiton një grad më lart, pastaj bën shkaqet për arritjen e asaj që është akoma më lart. Ndaj, njeriu që beson Allahun dhe ditën e Kiametit, nuk pushon duke kujdesur për punët të cilat janë grej pozitën atij tek Allahu i lartësuar, derisa ai të jetë shok i krijesave më të mira dhe pranë Zotit të tij, për shkak të qëndrueshmërisë së tij në bindje ndaj Allahut të lartësuar gjatë gjithë jetës së tij. Ndaj Allahu i patmeta thot në librin e tij: "Wa man yuti'illah war rasul" فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين وشهداء الصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ثد كوش بندت الله دت درغوري أتا دت ين باش ما تتسيلت كبغتور الله سيكور سيشن بغمبر صديقون فر أتا تسيلت بسن شوم shahidët dhe njerëzit e mirë, e sa shok të mirë që janë ata. Kjo mirësi është nga Allahu, e mjafton që Allahu e di shpërbimin e ahiret. Po ashtu Allahu i patmeta thot: "Innal muttaqina fi jannati wan nahar, fi maq'adi sidqin 'inda maliqin muqtadir." Fat me vërtet, të devotshmit do të jenë në xhenet dhe lumej, në mëxhlisë të vërteta, pra aty ku thuhet e vërteta, tek sunduesi i fuqishëm. Të nderuar besimtar, vërtet dëshira e pakët dhe ambicia ulën tek disa njerëz, i ka bërë ato që të jenë robër të shejtanit. Ata janë bërë të tillë që e meritojnë humbjen dhe dështimin, për shkak se i kanë kthyer shpinën Allahut të lartësuar. Dhe humbja më e madhe është mos shikimi i Allahut të lartësuar ditën e Kiametit dhe futja në zjarrin e xhehenemit. Ndaj Allahu i lartësuar thot: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kalla innahum 'an rabbihim yawma idhil mahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun." Thot kurse si nuk është ashtu. Por se gjunahet që ata vepruan u ambuluan zemrat e tyre. Kurse si jo, vërtet ata atë ditë do të pengohen nga shikimi i Zotit të tyre. Pra mos besimtar ditën e Kiametit nuk mundet ta shikojnë Allahun e lartësuar. Thot pastaj me të vërtetë ata do të futen në zjarr. Pastaj atyre do t'u thuhet: "Ky është ai zjarri që ju përgjigjëroni." Po ashtu Allahu i lartësuar thot: "Istahwadha 'alayhim ash-shaytanu fa ansahum dhikrullah. Ulaika hizbu ash-shaytan." Ela inna hizba shejtani humul khasirun. Thot shejtani mbi zëtërojnë mbi ta, dhe i bëri që të harrojnë përmendjen e Allahut. Të tillët janë grupi shejtanit, e pra pikërisht grupi shejtanit janë të humburit. Ndërsa në një ajet tjetër thot Allah i patmeta: "Ke methali shejtani idh kale li linsani këfur, falemma kefar, kale inni bëri minke, inni e khafu Allah rabbel alamin." Thot si shembulli shejtanit kur i tha njeriu: "Moho." E kur ai mohoi, tha: "Vërtet unë distancohem prej teje. Vërtet unë i friksohem Allahut, Zotit e botrave." Pra kjo është dinakria e shejtanit. E çon njeriu deri në mosbesim, pastaj tërhiqet dhe braktis atë, sepse qëllimi i tij është që ta çojë në humbje dhe në zjarr atë. Ndërsa në një ajet tjetër Allahu i lartësuar thot: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي
إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Thot e kurt marë fund qështja, pra që banorët e zjarit futën në zjarë dhe banorët e gjenetit futën gjenet, shejtani do të thot, pra banorët e zjarit, me të vërtet Allahu ju bëri premtim të vërtet, kurse unë ju premtova përse ju traftova, unë nuk ishe asnjë fuqi nda jush, por vetëm ju thirrë dhe ju më përgjigjet, andaj mos me fajsoni mua, por se fajsoni vetë tuaja, unë nuk mund t'ju ndihmoj juve, as ju nuk mund të më ndihmoni mua. Unë tani e mohoj që me bëtër tak ma Allah në avrim, vërtet të pa drejtët jo besimtarë do të kemë dënim të dhimshëm. Prandaj, njeriu duhet të jetë vigjilent dhe të ruhet nga kurthet e shejtanit dhe nga devijimet e tij, duke ju mbështetur Allahut të lartësuar dhe duke ndjekur shpalljen e tij, me qëllim që të jetë prej grupit të shpëtuar në xhenetet e begata dhe në shoqërinë e pejgamberëve edhe të njerëzve të mirë. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda amma ba'd. Të nderuar besimtar, me të vërtet aspiratat e mëdha dhe ambicia e lartë e nxisin dhe e shtyn njeriu që të kërkojë të arrijë nivelet më të larta dhe gjërat më të çmuara, mjetet më të mira dhe metodat më fisnike, si dhe ecjen në rrugën më të drejtë për arritjen e qëllimeve dhe synimeve. Ndërsa muslimanëve, alhamdulillah, u mjafton Allahu, pasi ai u ka lehtësuar atyre barrën dhe mundin, si dhe u ka zmaguar shpërblimin, kështu ai u ka treguar atyre në librin e tij madhështor dhe në sunetin e të dërguarit e tij sallallahu alaihi wasallam, bazat e mirësisë dhe cilësitë e veprës së mirë, si dhe i inkurajoi ata drejt tyre, duke u asqaruar urtësitë dhe dobitë që kanë ato, si dhe tregtim fitimkruese të tyre. Po ashtu nga ana tjetër, ai ndaloi ata nga veprat e shëmtuara dhe u asqaroi atyre pasojat e shumta që ka bërja gjunaheve dhe shkelja ndalesave, pasi vërdet ato të qëjnë në humbje dhe njërim, në dënimin e dhimshim dhe në poshtrim, si dhe të tërprojnë në ditën e kimit dhe të tubimit të njerëzët e Allahu i lartësuar. Allahu i patmeta e bërë të qartë mirën dhe të keqen, me qëllim që njerëzit të udhëzohen të ke vërdeta dhe e drejta, si dhe që të marin mësim dhe të përkujtojnë të zotët e mendjes. Prandaj, aji që beson Allahun dhe në takimin e ti, i ka ambicje dhe qëllimet e larta, prandaj ai e shfrytëzon çdo gjendje prej gjendjeve të tij dhe çdo moment prej momenteve të jetës së tij në ato gjëra që afrojnë atë tek Allahu i lartësuar dhe që janë ngrënë gratat atij tek ai, si dhe që nëpërmjet tyre ai fiton faljen dhe mëshirën e tij. Kështu ai ndjek udhëzimin e Kuranit dhe udhëzimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe e bën të uhidin të sinqertë vetëm për të, e ruan faljen e namazëve në kohë, e jetë zekatin, e agjeron e Ramazanin, e bën haqin dhe umren si dhe lufton në rrugt Allahut, bën durim, imban lidhjet farefisnore edhe nësë ato ndërbriten, urdhëron për mirë dhe ndalon nga e keqja, si dhe jetë hakun edhe gjdo kujt, pashuj a i bën mirë dhe ndihmon veprat mira, lehtëson dhe nuk vështirëson, thot fjalë të mira dhe të tregohet bujar duke dhënë sadaka, qoftë edhe me një gjysmë hurme, pasi Allahu i lartësuar e pranon atë dhe e shumë fishon atë, pra ja shumë fishon të zotëve të saj, derisa bëhet sa një magjigam. Po ashtu ai përmbahet veprave të mira sikurse është përmendja Allahut, duke thënë subhanallahu alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, nga sa ato janë mbjellje në xhennet dhe për shkak të tyre ndërtohen shtëpitë në xhennet. Po ashtu ai e mëshiron kafshën, aq sa i jetë për të pirë qenit nga etja, për shkak se ajo është shkak për faljen e gjunaheve. Po ashtu ai largon të keqen nga rruga, sepse ai është shkak për hyrjen në xhennet. Po ashtu ai tregohet i drejtë dhe thot vërtetën në shitblerjen e tij, si dhe këshillon çdo musliman, sidomos ata që ja kërkojnë këshillën. Pashu a i silet mirë me shokët dhe komshit e ti,
u bëdh urata vëlezërve të ti, dëshiron për njërzit atë që dëshiron për vetën e ti, si dhe urren për ta të keqen, si kurse urren atë për vetën e ti. Nda i lutëm Allah të lartësuar, që të na japë sukses dhe sinqeritet në fjallet dhe në vepra, dhe të arrim realizimin e asaj me cilën a i do dhe knaqet. Ibad Allah, inna Allah e amuru bil adli wal ihsan, wa ita i dhil kurba, wa jenha anil fahshai wal munkeri wal bagir, ja idhukum laallekum të dhekërun, fadhkuru Allah l'azim jadhkurkum, wa shkuruhu ala ni'amihi jazidkum, wallahu akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.